Mirë presim e duar të rëkite Francesca. Që duke shumë bukur, po për tek saj, më lejo të them vetëm një gjë nga ana ime. Më pëlqeu shumë që këto ditët, po themi, të mbetura të tuat në shtëpinë Big Brother, ti vendoste ti shfrytëzoje me shumë humor edhe me shumë pozitivitet. Yes. Kështu që përveç bukurisë tënde të jashtme, trego vetë një aspekt shumë të bukur tëndin që edhe i gjithë publiku e ka pëlqyer. Faleminderit. Faleminderit. Po për të nisur më një herë e të flasim për rrugtimin dhe për lojën tënde në Big Brother. Si fillim, si ndihesh që ishte deri në gjysmëfinale dhe ke ndonjë pishmallëk, le të themi, do doje që ta preke ti finalen në vend të njërit prej tyre? Fare, të gjithë që janë në shtëpi aktualisht e meritojnë jashtëzakonisht shumë atë finale dhe jam shumë e lumtur për ata dhe për veten nuk kam asnjë pishmangë sepse unë për veten time e kam fituar Big Brotherin tim që në muajin e parë. Okay. Që unë nuk prisja fare që të shkoja aq gjatë aty. Dhe fakti që kam arritur deri në këtë pikë për mua është te kalimi i çdo pritshmërie që kisha, kështu që jam shumë. Dhe në fakt edhe publiku po ashtu në fillim në hyrjen tënde, të pak kështu të bukur, po ndoshta një vajzë qetë dhe menduan që ndoshta nuk do rezistohesh shumë brenda shtëpisë, siç ti e the vet. Por e vërteta rezultoi ndryshe. Ti ishe një surprizë në këtë Big Brother, ke treguar që je shumë e zgjuar në analizat e tua dhe duket sikur kishe hyrë me një, po them, me një strategji të mirë menduar, që në fillim për shembull doja të zije krevatin e Rikës. Po. Pse? Tani unë me dhënë të drejtë nuk kam hyrë me asnjë strategji. Unë në fakt Big Brother ka qenë një shok totalisht për mua sepse unë e prisja totalisht ndryshe nga ajo që gjeta dhe më desh të hyja me një lojë pak më të fortë se çdoja. Dhe zënia e krevatit të Rikës ka qenë thjesht një ngacmim i vockël për të krijuar një situatë, për të futur pak në lojë me gocat, po rezultoi që ato më bën blok dhe nuk më doli ashtu si që doja. Do doja që të rikujtonim një situatë ndoshta jo dhe ashtë të këndshme brenda shtëpisë, një situatë e jotja dhe me Sarën, e cila edhe u përjashtua nga shtëpia më e famshme në Shqipëri. Nuk e di se si e kujton ti tani atë situatë të pakëndshme. Ke dashur ndoshta në ndonjë moment të reagoje ndryshe? Pa tjetër që nuk ka qenë fare një situatë e bukur dhe nuk e kujtoj në asnjë moment si një gjë e bukur që ka ndodhur në shtëpi dhe realisht do doje të mos kishte ndodhur sepse për ato pjesë e publiku që e kam parë, unë disa ditë para kam qenë në marrëdhënie shumë të mirë me Sarën, i kam dhënë lavdërime shumë të mëdha dhe e kam pas vlerësuar shumë si vajzë dhe më erdhi shumë keq që përfunduam në atë mënyrë. Dhe thjesht shpresoj që tani që jemi jashtë ti rrugullojmë të shohim gjërat. Pra nga ana jote është paqe dhe ti nuk ke asnjë lloj hatërmbetje. Jo, unë me asnjë në atë shtëpi, dashmrena dash jashtë, nuk kam asnjë gjë. Ka qenë një lloj, ça ndodh në shtëpinë e Bigut, për mua mbetet në shtëpinë e Bigut dhe nuk më intereson. Megjithatë, Sara ka patur një reagim, ndoshta nga ana saj gjërat me sa duket nuk janë sheshuar dhe ai shumë. Kur ti ke patur mundësinë për të shfrytzuar kutinë e Pandorës dhe ke futur veten tënde në nominim së bashku me tre vajzat e tjera, me Rozën, Eriolën edhe Heidin, ka patur një koment nga Sara, të cilën mund ta shohim tani në Let Wall, regjia na ndihmon edhe presim dhe komentin tënd. E ditur, e parashikuar, fute veten se del mirë, feministja e madhe. Sulmoi vetëm vajza brenda, nominoi vetëm vajza, më vjen keq Eriola se s'ke suport dhe ka shkruar turp me shkronja kapitale pak më lart. Nuk e di se si e komenton ti këtë. Nuk është se më duket ndonjë kush e di se çka kjo që ka bë Sara, komentet që ndodhin për të gjithë që kanë dëshirë të marrin një farë vëmendje nga Big Brother patjetër. Ka qenë zgjedhja ime personale
gjithë secili bën zgjedhjet e tij apo të saj brenda shtëpisë. Zara, të kishe qenë në pozitën time, ishe e lirë të bënte çatit tonë të qefi, ashtu siç jam unë, kështu që mbetet zgjedhja ime, ajo ka zgjedhjet e saj, nuk e gjykoj, s'ka pse të më gjykoj. Ti do t'ja jepje dorën sërish edhe pas ti komentit në story? Patjetër, unë kur kam ardhur në studio kam përqafuar Sarën, kjo mbetet opinioni e saj, mua as nuk më bë fresk apo ftohtë të fare, kështu që I don't care opinioni e saj. Është opinioni e saj, e kuptoj. Por të rikthyer pak në fillim rrugtimit tënd, duke se pati një lloj afrimiteti dhe miqësie me Heidin. Po. Miqësia e tilla filloi avash avash të shkëputej, madje shpeshherë pati dhe përballje midis ju të dyave. Yes. Për të të pyetur arsyen pse, sigurisht ti ke bërë shpjegimet e tua, po ka patur realisht një miqësi të sinqertë midis teje dhe Heidit në fillim? Si e komenton tani? Miqësia nga ana ime ka qenë shumë e sinqertë në fillim. Unë kam hyrë me një pritshmëri për të qenë shoqe me të gjithë, me pat relata të vërteta me të gjithë brenda në shtëpisë, në shtëpi, pavarësisht se nga ana e Heidit ishte shumë ndryshe dhe rezultoi që ajo fakt kishte një skem dhe kjo. Nga çfarë zhvinjeve më shumë nga Heidi, Francesca? U zhgënjeve nga fakti që ajo u afru me mua, unë nuk u afrova me Heidin, ajo u afru me mua, u prezentu si shoqja ime, si kur donë të të kryon të marrëdhënie me mua, dhe vinë të u fuste në krevat me mua, thirë të Romeon, më thonë të dua shumë, pas të e shkonë të dhe dhoma rëfimit, dhe më thonë të Francesca do të putet në mes të qiftit, ndërko që gjithë situata ka qenë skenuar nga jo dhe unë kam gjerë. Pra ti mendojnë që ka shumë totalisht një mëndje ftohtë dhe strategjie Heidit për të uafruar, ndërko ka patur dhe komente dhe këtu do doja dhe ndërhyrjen e Ines. Nuk e di nëse ti Ina mendon po ashtu se disa komente të publikut që thuhet që armikun më mirë mbaje afër. Mos ndoshta Francesca nga ana e saj mund ta ketë parë Heidin si një kundërshtare të fortë dhe ka thënë po e afroj afër vetes? Në fakt Francesca ka respektin tim për një gjë që e kemi parë të ndodhi për herë të parë në Big Brother 3. Francesca nuk hyri si një mami dhe nuk e përdori kurrë fëmijën e saj. Jam shumë e sigurt që çdo nën e do fëmijën e vet dhe i mungon fëmia i vet, por të gjithë ata që kanë hyrë me fëmijë në shtëpinë e Big Brotherit e kanë përmendur të tjerët, ja u kanë përdorur, do e mos se e kanë sjell vet. Meqense më doli këtu Ina shumë e vërtet, se ka patur dhe komente Francesca, të shumta nga publiku, nga gra që si ka mundësi që Francesca vendos të marrë të gjithë këtë rrugtim përsipër kur ka djalin vetëm 1 vjeç jashtë. Për mua niveli më i lartë i zgjuarësisë që ka treguar Francesca është kjo, nuk e di se si e ka bërë strategjikisht të mundur, sepse patjetër je në izolim edhe të mungon patjetër fëmia jote, dhe ndërkohë merr përsipër dhe riskun e këtyre komenteve që nuk kanë lidhje fare, i kemi gjykuar bashkë në studio. Nuk më kanë pëlqyer te Loja Francescës agresiviteti që ka zgjedhur për sa i përket gjuhës verbale.